Përshëndetje dhe mirë se erdhët tek podcasti dhe tek episodi i radhës së Muzevi, një tjetër takim sot që kryesisht ne dihet tashmë flasim për muzikën, flasim për personazhe dhe çfarë ndodh në muzikën shqiptare. Sot do të flasim për muzikën e kinemas dhe muzikën e teatrit. Shumë pak din që mbrapa çdo shfaqje apo mbrapa çdo filmi ekziston një kompozitor, përveç se këngëtari që ndonjëherë e bën më të famshme këtë veprën, por kjo vepër ka një pen nga mbrapa, ka dikë që e koncepton, e frymëzohet dhe e vendos në skenë. Sot pikërisht për këtë do ta flasim me Gjeri gjatë këtë temën, sepse ndoshta në Shqipëri nuk e kemi kuptuar ende rëndësinë që ka muzika e teatrit dhe muzika e filmit, dhe çfarë do të ndodhte nëse kjo muzika nuk të ekzistonte në një moment ku një film apo një teatr nuk do kishte muzikë. Në perëndim ata kanë Morikonën. Këtu në Shqipëri ne kemi Endrisinën. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Është një kompliment i ekzageruar. Paktën për mua je i tillë. Faleminderit që jeni sot me ne. Faleminderit që më bë ftesën dhe jam vërtet i lumtur, i kënaqur që bëj bisedë të ndaj mendime me ju. Faleminderit shumë. Sigurisht në Shqipëri ndoshta më korrigjoni nëse jam gabim, nuk e kemi shumë dijen sa i përket muzikës së filmit dhe të teatrit. Në Shqipëri kur flitet për këto dyja, Endrisina është emri i parë që na vjen në mendje. Kur keni kuptuar që njerëzit ka nevojë, pra regjisorët afroheshin më shumë tek ju për të kompozuar një vepër, pra kur e keni kuptuar që do jeni i profilizuar në këtë deg? Evi, pikë së pare, do të them diçka që muzika e filmit në Shqipëri ka një histori shumë të hershme dhe një histori vërtet të mrekullueshme të tesha. Kolona zanore të filmave shqiptare janë vërtet një nga ngjarjet më të mira të muzikës shqiptare. Do të thonë që nga filmat e viteve 60, 70, 80, 90, pra në kohën e kinostudios shqipriere, ne kemi një plejat kompozitorë të shkëlqyer dhe njëkohësisht edhe muzika të shkëlqyer. Do më duke filluar që nga Çesku, Zadeja, Efim Ibrahimi, Kujtim Laro, Aleksander Peçi, Aleksander Lalo, Hajk Zarian, e shumë e shumë të tjerë, të cilët krijuan një plejat kompozitorësh dhe një histori të veçantë të filmit shqiptar. Kështu që un jam në këtë periudhë që ndoshta është periudha më e qetë e kinemas shqiptare në krahasim ato vite kur kishte prodhim të madh filmi. Kështu që në të vërtetë jemi në një periudhë ku nuk ka shumë kompozitor për të, sepse vetë filma ka pak. Mm-hmm. Ose edhe shpesh filmat janë me bashkëproduksione, kështu që edhe shpesh bashkëproduksione zgjedhin dhe kompozitor të huaj ose për shumë arsye. Po, emri juaj më shumë dëgjohet në teatr. Unë frekuentoj teatrin shumë shpesh dhe gjithmonë shoh tek titrat autorsinë e muzikës ju atribuohet juve. Mendoni që prodhon më shumë shfaqje se sa filma sigurisht në Shqipëri? Sigurisht, filma vazhdojnë të shkruhen, sigurisht. Por në krahasim me teatrin, teatri ka një gamë më të gjerë dhe një për arsye të buxhetit më të vogël që ka dhe të trupave të shumta dhe të aktorëve të shumtë që ekzistojnë tashmë në botën e teatrit. Dhe vërtet teatri ka një produksion shumë të gjerë. Do të thonë vërtet të shkosh te turbina, ke 3-4 afishe njëkohësisht për shfaqje. Në vërtet. Është vërtet një ngjeshje e madhe e shfaqjeve. Dhe tashmë të disa vjet ka filluar që dhe vetë shfaqjet dhe vetë regjisorët të kërkojnë më shumë nga gjithë komponentët e teatrit. Duhet të themi që në periudhën më përpara për muzikën në teatr i kushtoi më pak rëndësi në kuptimin e një muzike origjinale, pra një muzike të kompozuar enkas për atë dramë. Janë disa përpjekje të vogla, por në përgjithësi është muzike mare, uazuar dhe drejtë ku. Dhe ose të realizuara me pak gjëra dhe me pak numra. Sigurisht në këto, le të them, 10 vjeçarin e fundit ka filluar një interes shumë i madh i regjisorëve dhe i vetë trupave teatrore për ta plotësuar më tepër muzikë një shfaqje teatrore. E vërteta është që regjisori është ai që vendos sigurisht skenaristi me regjisorin në bashkëpunim. Si vjen një regjisor për të kërkuar një muzikë, një soundtrack kolona zanore tek Endrisina në këtë rast? Çfarë ndodh? Si ndodh procesi? E pare punës vetë regjisori
është i qartë për atë çfarë do kërkoj. Pra regjizorët e mirë, regjizorët e përgatitur e dinë dhe llojin e muzikës, tipit e muzikës, karakterin e muzikës, stilin e muzikës që kërkojnë. Dhe shpesh takimi i parë me to është pikërisht kjo lloj ballafaqimi i idesë së tyre për atë vepër që kanë, kërkesat e tyre për atë vepër që kanë dhe mundësitë që mund t'i jap muzika për të shtuar më tepër për të plotësuar më tepër gamën e atyre emocioneve ose të figurave që mendon ai regjizor për atë dramë. Shpesh ka regjizor shumë të saktë, le të them që janë kujtoj këtu Dino Mustafić, është nga Sarajeva. Po. Me origjinë të lashtë shqiptare. E vërtet, e vërtet, andej e ka. Një regjizor i shkëlqyer i klasit evropian. Biseda e parë me atë direkt, dua një muzikë si këshu, si këtu, si do të përcaktuar me tipet e kompozitorëve në këtë lloj dua në këtë vend. Pra, ai ishte i përgatitur dhe kishte të qartë në kokë tipin e muzikës për çdo moment të shfaqjes. Po janë të gjithë kaq përgatitur regjizorët, pra vinë. Edhe shqiptar ka goxha. Të gatshëm, ëh. Ka kam bashkëpunuar qoftë me Altin Bashën, që ai është shumë konkret, me Driata Dervishin, me Arben Kumbaron, me shumë të tjerë që s'po kujtojnë moment, të cilët vërtet janë të ndjeshëm ndaj muzikës dhe kanë kërkesa të mëdha për to. Ka konflikte ndonjëherë për shkak se kompozitori është ndryshe nga regjizori? Qëllon se sigurisht nga një kompozitori e shikon veprën nga një vetëm me leximin e parë, ai krijon një ide, ndërkohë regjizori e ka për ty për më tepër dhe plus ka ca idera për të bërë ty dhe gjëra që nuk janë në skenar. Po. I shton. Sigurisht të tash teatri modern i ka shumë mënyra për ta transparuar një tekst të caktuar. Ai mund të jetë një tekst shumë i realist i thjeshtë, ai mund të shtyjë dhe etyde, të cilat e plotësojnë më tepër këtë gjë. Etyde që ka të bëjë me veprime, me pantomima, me balet ose me shumë mënyra tjera për të plotësuar ose për të thënë ato gjëra që nuk ndjen në tekst. Edhe këto mund të qëllojë që ti nuk i di. Kështu që fillonë unë dua këtu një gjë. Ti e ke bërë ndryshe, ta bëjmë edhe një nga fillimi. Unë e dua kaq të gjatë ose kaq të shkurtër ose me këtë tempo ritëm ose. Po si arrin ta bindësh një regjisor, se sigurisht ato konfliktet janë konflikte artistike kryesisht, nuk janë personale. Po si bindet një regjisor që shiko, këtu duhet ky kulminacion, këtu duhet rënja e muzikës, se duhet ta bindësh. Sigurisht. Prova gjithmonë gjëja më mirë. Në teatr mund ta provosh edhe direkt në momentet kur ata bëjnë provat, thonë unë shkoj shpesh. Po edhe në film, më ka qelluar filmi im i parë me Dimitar Anagnosin, Gjoleka, djalia e Bazit, që e kisha marr filmin, ndërkohë atëherë ishim akoma kështu, do të thonë nuk e kisha digital në kompjuter, por kisha me një kaset VS. Kurse ta unë via play dhe ndërkohë via play muzikën këtë për të parë vani si e bëja. Sinkron, po. Për të bërë sinkron dhe për dhe mbaj mend që erdhi Dimitri në shtëpi atëherë dhe s'kishim përcaktuar vendet ku deshte fiks muzika e. Po. Më kishe lënë dorë të lirë në një farë mënyrë. Edhe kam futur këtu në filan vend një moment muzikor. E për çfarë duhet aty? Po dëgjoj një. E dëgjoj që ndron tha. Pra nga një prova mund të dalë për mirë që ta bësh. Ashtu siç ka raste të tjera që ai nuk është dakord për shembull. Po. Ose e ke tepruar me lëvizjen, me ritmin ose me ngjyrën e emocionit, ai do thjesht nganjëherë e duan jo veprim të madh. Dhe shoqëruese ndoshta, thjesht si bazë. Ka shumë momente se edhe koncerte për muzikë kanë ndruar edhe në film. I kanë këto kërkesat. Sigurisht. Po aktorët ndërhyjnë në muzikën e teatrit pra të shfaqjes, për shembull kur jeni në provat, ju sapo thatë që ju jeni prezente në provat sigurisht. Po shpesh. Dhe duhet të besoj të jeni. A keni parë që ndonjë aktor të ketë ndërhyrë që ndoshta nuk dihet mirë, është ndikuar? Ka momente, duhet të thënë që muzika e dramës sot ka ndryshuar në krahasim thash me muzikën para 30-40 vjetëve, kur shpesh muzika vendose vetëm momentet e ndarjes skenave. Pse kur fillon të aktori, s'kishtë muzikë. Të shtirës, është bërgjë tillë që muzika mbi vendosë dhe mbi dialogën ose monologën që ndosë në skenë. E vërtet, e vërtet. Do të disa kushte teknike që ti të kryosh një loj balanse dhe një loj miksimi që ajtë të dëgjohet dhe mos e pengoj muzika. Po më ka qëlluar shpesh më aktorët që muzika e ka ndimuar shpesh ata.
kur kam pasur sidomos monologje që kam pasur një lloj drame, një lloj proteste të brendshme dhe ajo i duke i vendosur prapa krave, aty jep më tepër intimon, stimulon. Spunto të gjitha. Ka pasur raste vërtet dhe do të thon për raste ka qenë për mirë. Kanë qenë për mirë, kanë qenë për mirë. Përgjithësi të gjithë më e kanë dashur muzikën. Gjithmonë kur filloja kur fillojnë provat, ça bëre për monologun tim, ça bëre për tim, domethënë gjithë e duan ta dinë sepse e kanë dinë, është e vërtetë. Do të thon sot muzika ka kaluar që kemi raste mund të jetë gjithkohës muzikë, edhe në dramë, që gjë është e vështirë fatikisht. Është e vështirë. Prapë me Dinë Mustafis ku punonim në Korç kopshin e qeshive të Çehovit. Ai kërkovi komplet një akt, ishte gati 3 çere kore, do ta bëjmë edhe me muzikë sipër. Të treja. Gjitha akti tre, gjitha, jo vetëm akti tret, ishte 3 çere kore. Okej. Kështu që gjithë ishte u bë me muzikë, ndërkohë vazhdonte veprimin në skenë me aktorët me gjitha. E vështirë, e vështirë duket. E vështirë, po krijonte goxha i mash. Sigurisht ti do të bësh një muzikë që mos e ngasmosh dialogun, mos e ngasmosh fjalën. Pra shpesh suspensi dhe gjata, hapësirat e krijojnë këtë mundësi. Por e ndihmon goxha shfaqjen. E vërtet. Më mirë një muzikë pra kolona zonore të ketë vokal, pra një vokalist, grua, burr, një në të dyja, apo të jetë instrumentale. Nga eksperienca, çfarë ju rezulton më mirë? Se ju keni bërë dhe Galaxion, e kam ndjekur këtë shfaqje, me vokal. Po. Edhe prezent në skenë. Në këtë rast, kam punuar me Rovena Lullën, që ishte regjizorja. Personazhi që këndon Vikena, nuk ishte në tekst. A ju shtua enkas për të dhe një figurë artistike, një muzë që i rinte kësaj piktores. Kështu që edhe duke mënduar dhe për Vikenën, dhe natyrishmë që dhe bëshe me të kënduar. Me të kënduar, po. Edhe fjallët u kryuan, i kryoj Pandi Laço, i formëzuar nga vetë teksti, nga vetë në gjara, dhe u kryo këtë personaj, kështu që edhe në këtë rast vokali, sigurisht është gjë e bukur. Duhet, moment. Zëri njeriu është instrumenti më i bukur. Më i bukur, edhe unë e konfirmoj. Galaxën dua ta dëgjoj pak, më qen se për njerëzit, për ata që nuk e kanë ndjekur, sigurisht është një nga shfaqjet, le të themi, nga më të bukura që janë vënë ndonjëherë në teatrin kombëtar të Shqipërisë, me muzikë nga Endrisina, dhe dua ta dëgjoj atë pjesën ku këndohet, dhe gjejmë një fragment. Përse qëllë bajtë martuar, kjo fitynë dhe jumin jame, fri mësimin vrejt. Përse qëllë bajtë martuar, kjo fitynë dhe jumin jame, fri mësimin Ka një magji italiane brenda, ku e kapë frymëzimin, atë muzën që ke nxjerr tek Galaxia, po frymëzimi i zotit Sina ku ishte? Po sigurisht vepra flet për janë ngjarje që janë vitet 1500, pra rilindja italiane. Kështu që edhe vetë melodia se lloji shkallës, lloji harmonisë që të përdore, duhet të ngjante pak a shumë të ishte në natyrën e muzikës italiane e tyre viteve. Pra të rilindjes italiane ose të pakën të pjesës më të vonshme
tek Vivaldi dhe tjera. Kështu që edhe këto lloj shkallës, këto lloj ritme të apo trobadurve janë në këtë muzikë. Janë në këtë muzikë. Sigurisht, për duhet të përshtatur me kohën, pra nuk kishte sens që të ishte një muzikë më moderne kur ndërkohë atë ishin me shpata, me normale. Normalisht duhet të ndiqni një shijen e kohës edhe atë që të lidhë vetë ajo. Çfarë komentesh keni marrë për këtë lloj kolon zanore? E kam pëlqyer. Është nga më të mira që keni bërë? E kam pëlqyer. Ndër më të mira. Ndër më të mira. Dhe vërtet dhe unë më pëlqen, më vete se ka arur rjetëshëm, pa shumë mundime, pa sforcë, a i më tepër duke punuar me Vikenën, që është një artiste e shkëlqyer, që i kapë dhe të ndimon. Në gjëra të ndimon, të bën surpriza, në zë, të jep idera. Kemi bashkëpunuar goxha, se për ky është numri kryesor, të themi, se kishte disa numra të tjera aty. Dhe vërtet u prit shumë mirë edhe nga aktorët edhe nga publiku. E vërtet, jam i kënaqur për këtë gjë. Më rikthyet shumë mbrapa në kohë kur është vënë Galaksi dhe vërtet kjo është ajo pjesa që të rikthen në një veprimtari shumë të madhe artistike, teatrale dhe muzikore. Pa. Në film ndryshon mënyra si konceptohet muzika. Pra kolona zonore në film bazohet sigurisht në një epokë, varet çfarë epoke bëhet fjalë. Për shembull, nëse ne marrim se është e pamundur që gjithë veprimtarinë tuaj ta fusim sot në këtë emision, po kemi Bolerën e Vilën e Pleqjve për shembull. Kemi Gjolekën djali i Abazit që keni kompozuar ju. Në këtë punë që keni bërë te këto filma, si ka qenë procedura e komunikimit me regjisorin dhe çfarë është kërkuar? Sigurisht, puna e parë është takimi me regjisorin që kur të jep tekstin ose le të themi skenarin e filmit. Pasi lexon ai ndërkohë mund mos ketë filluar fare xhirimi. Po. Ai të jep idenë e tij, kuptimin ku do ta çojë filmin ose ku do ta çojë karakterin ose le të themi atë fjen e emocionit ku e do. Të gjithë kërkojnë dhe faktikisht është vërtet, sigurisht edhe filmat e kohës më parë që kanë pasur gjej motivin kryesor, domethënë çdo muzikë filmi ka pas një temp të bukur. Atë temën që përsëritet. Ajo mund të dhe si thua edhe menduar edhe jashtë filmit, kur filmi akoma s'është bërë. Për ti e di çfarë ngjarjen e filmit, ti e di skenarin. Dhe ajo është pika e parë, mbajmend miku im i ndjer kujtim Laro. Sigurisht për mua ka qenë profesor, por kam pasur goxha miqësit në vitet e fundit. Edhe ai thëshë gjithmonë, ato shkreta dy masat e para, ato është filmi. Dhe ajo ashtu është vërtet, do të thënë, ato temat, vetëm fillimet e tema që ka gjetur dhe pastaj çdo gjë tjetër është ujë. Është ujë, është pra, dekor. Çdo gjë tjetër rrjedh nga ajo. Po gjet atë ka shumë sukses, do të thënë, muzika, po edhe vetë filmi i shtohet një element shumë i vëjës është muzika. Është vërtet. Dhe ndoshta shumë filma janë bërë të famshme prej kolonës zanore, më flasim për Hollywood tani, nuk po ngel vetëm në Shqipëri. Love Story, do të thënë, filmi Titaniku Love Story. Love Story në kuptimin e filmit më shumë bëhet më nga muzika se sa vetë. Okej, filmi i bukur është, por nuk është në atë lartësi që e ngriti muzika. Dirty Dancing, se mund ta kujtojmë, janë disa. Por ne do të qëndrojmë në Shqipëri. Dua të dëgjojmë pak Gjolekën, djalin e Abazit, djali i Abazit për të dëgjuar temën ndoshta të filmit për ta rikujtuar edhe për publikun tonë. E dëgjojmë.
e mrekullueshme si mund kombinohet polifonia shqiptare me lirikën, me operën, me qellore, muzikë qellore. Si keni menduar këtë muzikë? Sigurisht që vetë filmi janë ngjarjet janë te zona e jugut. Tema muzikore, faktikisht temën e kam pasur më përpara këtë si temë. Këtu është një variant që është e kemi bërë me baklama. Edison Misri, një baklama të vjetër, që ai gati si shpat, pam, pam, kërëve dhe, atyre knaqë e matingu. Temën e ka pas të vjetër dikur, ka qenë kështu një dramë studentësh, që kur isha, sa kështë mbaruar si temë muzikore, për nuk përdora, ajo ishe vetëm një diplomë studentësh, dhe pastaj këtu vëndosë të mamë, dhe ka disa variante që është e të dhëmë. Këndon dhe djali Edisonit ka që një vogull aty. Soprano është digitale, më vjen keq, po nuk ishin kushtet. Çfarë kemi zbuluar. Kushtet vërtet atyre, me pak gjëra, do të thonë, kjo muzikë filmi është një lloj bashkëpunimi midis analogut, pra live-it, edhe tingujve virtual. Për herë të parë e keni provuar këtë mix? Pra të ke diçka digitale dhe diçka live? Po, ashtu, do të thonë, kitara është live, një pjesë e harqeve janë live, një pjesë janë të kompjuterit, ajo sopranoja është kompjuter, sigurisht nga vezhdanisht i kam marrë një momentet kënduare që i kam përshtatur me atë. Pra është një loj koperimi i gjërave për të taritu një produksion. Nuk kishim luksin dhe akoma se kemi luksin që të kemi të gjë live, sepse është kosto e madhe dhe duen studio të mëdhaja dhe në Shqipëria është deficitare për këtë gjëra. Për taritu një simbiozës e një bashkim të shumë gjërave një kohësisht. Është polifonia një element që ju e përdorni shpesh, duke qenë se është pasuri kombëtare dhe është për të vlerësuar. Përdoret shpesh në për shfaqe dhe në për filma, ju a kërkojnë? Me thënë të drejtën, e ndje këtë lloj mungese dhe e qortojmë vetën, sepse është ndoshta një nga thesaret e muzikës shqiptare. Shumë pak i kemi përdorë, ose është e vështirë për të futu një koncert live që të bashkosh, do më shpesh më shkonë më ndja që të bashkosh, por ata poj këngë labe, do më thënë të kënduarin, poj inkuadrove në ritëm, ikën gjithë pika e saj e bukura, ata janë shumë të lirë dhe shpesh lëvizë dhe nga intonacioni. Lëvizë pa, po është... Lëvizë dhe poj mbate, pra duke qenë shumë, le them arkaike, ose le themi shumë originale, e pa përpunuar, ajo shumë e rezikshme të përdorë është një kohësisht në skenë, dhe shumë e vështirë. Kuptoj, kuptoj. Shpesh kemi bërë, dhe thënë, kemi qizime, dhe pastaj kemi bërë manipulime për ta futur në dhe. Për ta sjellur në një... Për ta sjellur, për shumë i ka. Një balans. Për do deshe që tishe më te për e pranishme, të gjithne, të gjithne si vlerë dhe si tingëllim. Si tingëllim. Vërtet është nga gjërat e veçanta që kemi. E vërtet, dhe direkt të ky filmi që... Shpesh janë përdorë më përpara, pra, së të mos kujtim lara i ka përdorë, se duke qenë dhe vetë nga jugu e i ka pasur në shumë filma të incizuar, të marrë grupit të vendosur, por që të bësh pastaj dhe ti të ndërhysh është që ke vështirë. Kështë që kënë preferuar... Ose të marrë është të alesha shumë si që është, ose do kesh kujdes në këtë rase. Kemi tentuar njërë me në filmin Albaner, film Gjerman, që unë ishte akshu, merë shumë shumë organizimin e komzori që Gjerman, dhe në kori bëra dhe takimin me, a i deshte akshu me elemente populore, dhe kemi, kam i qëlluar që ka bërë disa gjera akshu që i incizuam vetëm një pjesë të grupit, për a ishtë të shfizuar për muzikën e ti, për ishe vështirë që ata të mësonin muzikën dhe ta interpretonin, ata deshin atë të tyre. Êshtë shkollë vete. Më qënë sa e përmëndet, a ju kanë kërkuar, ndo një herë të kompozoni për filmat të jashtëm, më të ta them, kështu për shumë Hollywoodi ose kinematografia europiane? Kam bërë një film, po me Dinë Mustafiç në Bosnjë, në Cegovinë, një dokumentar me trash të gjatë. Po? Atje e ti shumë mira i blej filtoj që të primin e parë në Al Jazeera Festival. Tematika sigurisht ishte për Bosnjën. Për luftë e ndoshta, dokumentari ishte më shumë. Më shumë për ndotjet e një miniere, që është një qytet Zenica në Bosnjë, që a ishte shumë i shkatruar nga ndotjet e një metalurgjie. Gjithë bukuria kësa ishte, ata e kanë ndërtuar anglezët, është një konglomerat anglezë, shumë i fuqishim që i kanë ndërtuar fabrikat, ndërkohë ata gërmojnë për të mëdje mineralin,
plus gjeni dhe kufomat e vrasjeve, masakrave të serbëve, do thonë shumë i implikuar ngjarja. Me pa ato krijohet tymi i madh dhe kanë filluar sëmundjet në mas në gjithë qytetin. Kështu që shumë tematikë. Pa në Bosnë ka qenë një nga veprat që keni krijuar. Po, ka qenë një nga. Do doni të kishit edhe akses në. Sigurisht, sigurisht. Por nuk e di, mundësi ta gjitha për të krijuar një lidhje. Pse jo. Kinematografia europiane ndoshta na afrohet, ë. Ata kanë tyre, kanë kompozitor pafund, me kushte shumë të mira, kompozitor shumë të mirë, kështu që. Është vërtet. Por ne nuk kemi mbaruar sepse dua të dëgjoj edhe nga Bolero në Vilën e Pleqjve, që ishte nga filma që u dëgjua shumë në tregun ton. Shkoi mirë. Edhe sigurisht edhe muzika ishte një tjetër element për të diskutuar, ne do ta dëgjojmë, ta rikujtojmë edhe një herë. Më duket mua apo është zëri Maria Prifti. Maria Prifti, po. Vërtet është një zë brillant, mm-hmm. Më ka tërhequr vazhdimisht. Dhe le të them që e shkruajta enkas për atë sepse di atë ka një lloj kthisie, ka një lloj ngjashmërie me Sarah Brightman. Mhm. Dhe në këtë lloj mënyre të këndurit më ka pëlqyer edhe kam lozë goxha romanca dhe romanca vokale që kemi bërë për muzikën vokale i ka kënduar Maria dhe këtu është Maria vërtet. Është shumë e mirë. E dallova zërin e saj. Ka dëgjuar shumë të huaj dhe është surprizuar nga ngjyra e zërit të saj. Përdor shumë edhe violoncelin. Më duket edhe te Gjoleka, edhe te Galaksia, edhe te Bolero, ke violoncelin që dëgjohet. Unë e kam instrumentin e preferuar ndoshta nga mamaja dhe më është injektuar, por vërtet violoncelli është një vegal që i afrohet shumë shpirtit të njeriu, po edhe i përshtatshëm më duket për kulturën azanore. Vërtet është nga i afrohet më shumë zërit njeriu. Është një nga instrumentet e mrekullueshëm, domethënë që ka një shtrirje, qoftë një shtrirje burorore poshtë, por edhe diku sipër që shkon në krah më sipër, më femëror. Po. Vete. Pra ka më shumë ngjyra dhe ka një regjistër të tillë qofte dramatik, qofte lirik, i ka shumë. Kështu që çdo kompozitor, është mirë përdor. Çdo kompozitor e ka dëshirë dhe ka një vegël shoqë që me violoncelin. Si e shikoni sot ju tregun të rinjve të kompozitorëve dhe a synojnë të kompozojnë kolona zanore? Ju jeni dhe pedagog, ju e kaloni brezinerinë për duar. Muzika ka krizë, muzika ka krizë në të gjitha aspektet e saj. Është më tepër që në një botë pa komerciale ka kaluar dhe ana e filmit dhe e kinematografisë në duar të diçka e më komerciale. Ju si e shikoni filmin sot, muzikën që dëgjoni sot nëpër filma, a është muzikë vërtet filmash? Muzika edhe në botë ka ndryshuar në kuptimin e strategjisë ndërtimit dhe shijes që do shpesh edhe regjizori.
shpesh mund të ka regjizori që nuk kërkojnë stilin e Morricone-s, nuk duan tema. Nuk duan tema, çfarë duan? Duan vetëm suspens, gjendje të tilla me pra muzika mos i të kaloj atë ç'a thot filmi. Të mbulohet pak, ëh? Thjesht suspensa, gjendje, domthonë duhet ka mundësi që dëgjojnë dhe hapat dhe të bëjnë muzikë mos e pengojnë. Pra, shpesh ka ndryshuar koncepti që muzika ta ndjek filmin dhe të thotë po të njëjtën gjë që filmi. Po. Thjesht vetëm gjendje me nota të gjata pa një vizë melodike. Sigurisht që nuk kanë gjithë. Shoqëruese, pra atje të akompanjamenton që tipe të tilla. Sigurisht filmat e mëdhenj pastaj është ndryshe, sepse edhe në botë ka kompozitor si John Williams apo që kanë Zimmer, le të themi që vazhdojnë edhe mbas Morricone-s, të cilët kanë momente tematike, por ndërkohë edhe kompozitor si Hans Zimmer ka ndryshuar stilin e vet. Ndryshe ka qenë tek Gladiatori me një temë që e njohim. Të ndryshe mund të jenë filmat e Inception ose të tjera që janë me gjendje vetëm suspens, gjendje pak a shumë motorike, jo me tema të këndshme, me atë dëshë të theksoj. Gjë që ka dhe dishepujt e vet. Ka instrumentalen më shumë që shoqëron. Po shikoj filmin Oppenheimer. Po. Është njëta gjë, janë po ka shumë stili i Hans Zimmerit që është tek ky kompozitori, më do të besoj des që djalëri, shumë bukur realizuar, por në vetë nuk është më ajo stili me tema, me atë që mban mend një shikues kur shikon kinema. Nuk e di edhe këtu. Po, edhe këtu ka të tilla gjëra. Sigurisht prodhimtaria shqiptare është e pakët. Pak vetë kanë luksin që të shkruajnë muzikë filmi. Sinqerisht. Nuk ka pothuajse fare, janë shumë të pakët. Të pakët dhe zgjedhin, e theksojnë nga një kooperimet, vendosin ata për shumë gjëra, domethënë kush e jep. Ka të bëjë edhe njëja në networku. Nuk ju pyeta për komedinë. Muzika e komedisë, kemi shfaqet, po flasim për shfaqet, më qenë se kemi prodhimtari më të lartë në teatr sot në Shqipëri. Muzika e komedisë, si kompozohet, në çfarë gjendje duhet të futesh që ti të ndjekësh aktorin në batutën e tij, në humorin e tij? Se ndoshta suspansa më duket mua më e lehtë. Jo, nuk ka lidhje me këtë. Nuk ka lidhje suspansa në rastin e dramës, dramën, për momentet pra le të themi dramatike, misterioze, shumë gjëra të tjera. Komedia nga janë është me thjesht, por edhe për mua më e vështirë. Sepse do një muzikë shumë legjero, shumë është më e lehtë për ju komedia? Jo, kam ngjerë më vështirë. kam vojtur më tepër me komeditë. Ai kuptoj. Dhe bile kam pasur disa filma ajo Komunë e Parisit, një serial. Po, e kujtoj. Dhe kam pasur vërtet vështirë, do të thonë disa të gjenja atë temën që duhet. Por në vetë, sigurisht muzika komedisë do një muzikë më skercoze, më loajale, më të thjeshtë. Më të shpejtë ndoshta ritmike. Sigurisht ritmike më të shpejtë. Do të deri ku do dhe një muzikë të thjeshtë që të kapet të mbahet më për një herë. Është vërtet, e vërtet. Kam pas raste me Driada Dervishin dhe ajo i ka qef komeditë shpesh. Kam pas dy raste edhe Certifikata e Martesës në fundit. Që kam i pasur momente të tilla ose prap muzika në fund fare do dal do nxjerrë rolin e vet, në përgjithësi nuk të lë shumë komedia. Është sigurt. Të kesh shumë vend për muzikën, drama është më ndryshe, i lë më shumë vend muzikës në përgjithësi. Ne do dëgjojmë edhe të fundit që kemi përzgjedhur me valsin e jetës, do ishte mirë ta flisim pak para se ta mbyllim. Përsëri kjo është nga filmi Bolero në vilën e Pleqve. Me regjizor Spartak Pecanin. Kanë lozur Margarita Xhepa dhe Rupert Ndrenika. Është dashuria dy pleqve, marrëdhëniet e tyre në një vilë të thjeshtë që kanë ngelur vetëm, të cilët edhe ai bën edhe ngjarë një darkë, fton të shoqen, por ndërkohë jetojnë në katet të zihen në një farë mënyrë dhe jetojnë në katet të ndryshme të vilës. Ajo jeton në katën e parë, ai katën e dytë dhe i dërgon leta njëri tjetrit. Tesa vdesin dhe është një tekst shumë i bukur. Është vërtet një scenari. Dhe ky moment që shoqëron cilën pjesë? Shoqëron, po. Është momenti pa përgatitur se kanë lënë takim me njëri tjetrin bashkë në katin e parë, si thua, nga që janë të zënë. Edhe po vishet për darkën. E shohim ndërkohë skenën që për të cilën po flisni, është ky moment që përgatiten për të takuar. Sigurisht, është një muzikë e thjeshtë, një muzikë valsi për të menduar për dy persona që janë në momentet e tyre
të pleqerisë, të dashurisë, të dashurisë, respekti, po sigurisht edhe janë të pamundur nga shëndeti i tyre etj. Kujtojnë sigurisht, kujtojnë rininë e tyre. Shumë emocionuese, shumë emocionuese. Valsi jetës, valsi jetës. E kam qetëruar më mbrapa si muzikë, sepse po një personazh që është këtu më mbrapa është që është vajzëre, ajo që është ndërkohë si ndihmëse, si shërbyse këtyre. Dhe më vonë ajo si thua duke me biçikletë në parkun e liçenit dhe përsëritet çik më jetësore, më optimiste ky lloj valsi. Unë emocionova shumë, po pyetja ime është ju qëllon që të emocionojeni me diçka që keni shkruar aq shumë sa ta përjetoni personalisht, shpirti juaj ta përjetoj sikur të jetë personale, ndoshta edhe mund të ketë qenë diçka personale, por sa distancoheni nga veprimtaria juaj? Po sikur çdo autor jep nga vetja e vet, nuk mendoj që njëri që shkruan diçka mos ta ndjehet. Po. Se nuk do kishte, nuk mendoj që do ishte ndonjë. Jeni prekur ndonjëherë nga diçka që keni shkruar, pra edhe të lotosh ndoshta. Jo, deri aty jo. Por e kupton që je acetuar, e kupton që të shëritur adrenalina në këtë rast, sepse shoh edhe nga herë kur kam pasur tensionin nga muzika ndoshta. Pa vetë dishme të shkona, por nuk ka rinë në ekstreme të tilla. Por gjithsesi, çdo lloj muzike që e bën me dëshirë do të dalë diçka më mirë se sa një muzikë që është thjesht e ftohtë në bazë të llogaritjeve ose në bazë. Ju ka qelluar ndonjëherë të thjesht të bëni muzikë, një kolonë zanore për punë, pa e ndier fare? Sigurisht ka. Sigurisht. Ka momente se edhe vetë filmi nuk ka momente që janë momente të thjeshta, momente jo të rëndësishme që do një muzikë të utilitare. Utilitare, eksakt. Kështu që po, artisti prap fut diçka nga vetë, edhe nëse është i komisionuar për të bërë. Po gjithsesi në film këto janë momente të pakta, se nuk të lejon dhe ngjarje që ti gjithkohës të kesh një muzikë. E vërtet, e vërtet. Aktualisht kemi diçka në duar, me çfarë muzike po merreni? Keni një shfaqje, një film për të cilin po shkruani ose ndonjë këngë se ju këngë edhe kompozoni për këngëtar për festivale, dhe pse s'keni ngjimuar kurrë çmimet e para? Po sigurisht me këngën ndoshta kam tash i kam marrë dhënë çik pak më të largta sepse më ka tërhequr më shumë drama dhe filmi ndiem më mirë aty, ndiem më vetja. Plus dhe mosha ka të vetën, kam idenë që muzika e letë, kënga do moshën e vetë, do brezin e vetë. Kan publikun e tyre, kan stilin e tyre, kështu që... Çfarë po përgatisni aktualisht, nëse mund të na e thoni? Më shumë kam projekt të muzika sifonike, po? Kam ndërkohë dy vepra, që dëshiroj që ti luaj. Jam njërën për tyre kam varuar, tjetër është në varim e sipër. Kam një projekt për një dramë diku nga Shkurti, përsëri, dhe një film që e pres, kam biseduar me regjizorin. Pra, jemi në veprimtari e sipër, ne nuk shtërojmë asnjëherë, dhe shumë mirë është që ju kemi këtu në Shqipëri. Për mua është e vërtet kënaqësi, sigurisht se nuk... është e pamundur të flasim për detajet në një podcast, në një episod që e veprimtaria, partitura, ka më shumë nota se nga ato që folëm. Zoti Sina, për mua është e kënaqësi. Uroj që të shoh sa më shumë shfaqje filma, ndoshta edhe për orkestra, siç thonin, veprimtarinë tuaj, ta shohim sa më shumë dhe jemi shumë të lumtur që ju kemi në Shqipëri. Falenderoj, sinqerisht ishte një bisedë shumë e ngrohtë për mua dhe bisedat e ralla që bën nganjëherë për muzikën serioze, se gjithmonë qellojnë vetëm jo kënga muzikë lehtë. Më bëhet qejf e vërtet edhe që ju keni një diapazon të tillë dhe kulturor. Faleminderit shumë, faleminderit. Falenderoj unë. Uroj t'ju bashkëpunojmë ndonjë ditë. Pse jo? Me kënaqësi. Pse jo? Do ishte unë thash, ata kanë Morikonen. Kam ndjekur edhe si këngëtar dhe më pëlqen zëri juaj dhe performanca juaj gjithë. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi dhe urojmë që të shohim sa më shpejt edhe sa më shumë veprimtari prej jush. E theksoj këtë gjë. Faleminderit. Faleminderit. Shihemi në episodin e radhës.